Unë jam Alban Dudushi dhe kjo është historia e Bab Myslymit dhe e Sherrit për një pelë. Gëzuar. Ndryshim nga intervistat e tjera që jemi mësuar të bëjmë, kjo është çikë më e veçantë apo? Kjo është shumë e veçantë. Po nuk është më e veçantë se intervistat që bote Bab Myslymi me ata vrasësit e vet. E kisha thjesht për pijen. Kësaj radhe pija është e veçantë. Sa herë tjera do. Don Bab Myslymi e kishte me raki. Ne jena me whisky. Me whisky. Ne jemi në rregull. Si filloi historia që do t'rregojmë sot? Atëre, ishte vidi 1926, e gjenë 2 vjetë pas revolucionit qershorit, që ishte revolucionit demokratik që është quajtur dhe është i njohur tashmë në histori, i fanolit e tjerë e tjerë, dhe natyrisht që personajet që janë të kjo histori është Bab Myslymi, po është edhe vllai i madh, i cili në fakt nuk është shumë i njohur sot, është Shyqiriu. Që ishte vllai i madh i Bab Myslymit. Në fakt, Shyqiriu ishte me lidhur me këto ambjente. Shyqiriu Peza dhe Myslym Peza. Tashi, të dy këta ishin, Peza ishte fshati i tyre dhe këta ishin influent në të fshatin e tyre. Baba i tyre kishte qenë një nga, le themi, klerikët më të rëndësishëm të asaj zone, i respektum pa diskutim, por Shyqiriu kishte goxha marrëdhënie me gjithë këto lëvizjet politike. Bab Myslymi natyrisht apo Myslym Peza në atë kohë, që ishte djalë i ri me flokë gjata madje. Ishte shumë, don ishte nën hijen e vllait madh. Komandanti ishte Shyqi. Shyqi. Se edhe kjo është. Domthonë duhet plasim një çik shumë me emrat e Tiranës, domthonë me këtë histori që kanë qenë. Tani që ndodhë, viti 26 vjen merë pas vitit 25, ku Zogu u bo jo mret, po u bo president në atë periudhë, në mundë dhe praktikisht mori pushtetin, 28-ën do bëjmë mbretëri, në mundë, po 25-ën u bo president, dhe si thush, filloi të pastron të fushën Zogu, që tishtë aji i pari, po këta gjithkohës kishin qenë, ta quim sot me fjallën sot me disident, të Zogut. Dhe e kishin, në qofë se ai ka pas qenë ministër pas qeverisë Lushqjes, të 1920-s, Zogu ishte ministër i brëndshëm, dhe ai ishte personi i cili duhet të, si thuash, duhet vendoste rendin në vend. Ishte problem e vendosë rendin në burë. Ki parasysh tani në feshtatën e Shqipërisë. Po. Don 20 vitet pas 13-s. Vinde pas luftës parbotrore, Shqipëria ishte allakat me gjithandej. Dhe të fortët e zonës ishin ata që e mbanin. Ishte Shyqi, ishte edhe Lymi, që ishte vllai i Shyqit. Kjo ishte pak a shumë historia. Dhe asnjëri nuk i pëlqen me pas një pushtet i cili vjen nga sipër. Domthonë dhe tani ta heqi pushtetin ta. Kjo ishte pak a shumë konflikti. Këtyre nuk i pëlqente një nga mati që ti bote hyqmi në këtyre në Tiranë. Babi thoshte e nga mati me në ardhneve Tiranë, me në bo ligjin këtu vla, ligjin e bëjmë vetëne. S'kena nevoj për atë tipin atjetër, me në ardhe i me mustaqje spicë këshu, ka qenë dhe në Vjene i ku dyun ku e qenë, e po na Vjene këtu, e po na boa i, se qa duhet bëjmë neve. E kena ne vetë këtë zonën tonë. Kjo ishte logika që funksionote në atë periudhë. Tani ku ishte problemi? 26-ën,
Gjitha këto që thamë ne harrojti. S'kishte lidhje politike kjo histori. Po. Lidhja vetme në këtë mes ishte një pelë. Ke parasysh, pela është ajo femna e kalit. Po. Edhe ikën austriakët, edhe ishte ky fshatari që unë harrova më prap, me thonë drejtën, Selman Skënderi. Ishte ky Selman Skënderi, i cili shyqi i vajti, shyqi vllai i madh i Myslim Pezës, vajti dhe ja bleu kalin tek këtë pelën. Po. Austriake ja bleu te pazari kafshëve atje. Po nuk i bën pazar fare, i tha, sa e ke këtu, i tha. Andi i tha, babe, i tha, unë e kam 25 napoleona flori. Tha, ja, ku i ke? 25 napoleona flori, ku i ke? Ku me e pelun mu? E do e kem pelun time. 25 napoleona flori, në atë kohë ishin 25.000 euro sot, e prasysh. Me blej Benz. Blej Benz mirë. Natyrisht përdor, po mirë. Në ashtu ja mori. Natyrisht edhe pela e përdor në ishte, si ishte austriak. Edhe ja mori. Atë nuk i boni pazar fare, ja blej. Ta që i problemi ishte që këta ishin fut konflikt në qeverin. Kështu që shuqi i iku, me dy Myslimi. Dhe këta ja konfiskun pasurin. Dhe këtu të regohë bat Myslimi. Kur ma konfiskun pasurin, tha, morën dhe pelën. Edhe nëzorën dhe jërën në nënkant. Se blete njëri pelën. Se blete njëri se dite që ishte e shuqit. Që ishte me i modhi pezës në atë periudë. Atëherë, si t'ja bëjmë, e detyruan këtë Selmanin, e famshëm, që ta riblente pelën. O ti Selmani, tha, ke faturta time që ke shit këtë pelë? Atëherë, ble dhe jeri, tha, ta kesh pelën tate, e pastaj du t'a blejmë ne nga e para. Kjo ishte ajo që i than atij, e shkreti i bleu, se ishte katënaru kur aty. E mori pelën dhe jeri, mrapshëm. E mori pelën vllaj, dhe tani, problemi ishte që nuk e blende njëri pra pelën e këtia. Nuk e blete se ishin këta, dhe ishte shyqi, ishte... Non, ishin fortët e pezës që ishin me emër në atë kohë, dhe këta sundonin gjithë zonën, nuk ishte kolaj e mobë. Qa në dojnë më mrapa? Hajde këzuar se kjo është histori e rakije, pla, nuk është... Edhe me babin së tymin është kota mom këmë mobë. Atere, qa ndodhi? Doli Osman Bala, tani Osman Bala. Osman Bala kishte qenë zvëndësi i Esat Pashës. Osmani në atë kohë ishte futur në konflikt para 26-s, para se Zogu të bëjë president, ishte futur konflikt dhe me Zogun. Po pastaj ishte pajtu me Zogun dhe Zogu i kishte bë komandant rojave të pallatit vet. E çuditshme kjo me thonë drejtën, po tipikisht histori Orientit. Fordësh që ti e be mu tani edhe po më jep besën mua kështu më radhë. Edhe Zogu i ka thonë ati, shiko vla, qa ke bëhën dhe i përjarojmë të mua bete, tani, hajde këte nga unë, e do kesh shpërblimet e tua, dhe ishte prapi forte nga Baldushku, vla, Osmani. Edhe, Osmani tani doli dhe tha, vla, këtë pelë do e morë unë, edhe më se qaj kokën fare, pse kush e ka pas për para, s'duhet gjojit që këtë pelë e ka mund, i dha legët atyre, mori pelën dhe kështu hyri tani asmëria midis Osmanit dhe familjes Peza, shyqit edhe lymit aty. Ishte problemi më shumë, po e gjithë ai ishte i fortë në krahun e vet, këta ishin fortë krahun e tyre, po ai kishte edhe shtetin me vete. Po. E donin me tregu tani që shiko, këtu jena ne, si jeni më juve do rrini do ashtu mbrapa. Të zbrapsemi mbrapa. Dhe këtu nis dhe ka dhe një histori tjetër tani që ishte një kushëri i Myslim Pezës, i cili kishte lidhje me punën e pelës. Dhe Osmani i thot ati mos e vrit menjen, pelën do e morun, pa atë do e qërojmë, do e qim qafet. Të dy vlezri do e qafet unë këshu që ti mos rri ratë për të morë. Kushëri të lymit dhe të... lymit dhe të... Dhe, kishte qunë hale... Ta, do në lymi me shyqin e kishte qunë halle këtë tjetërin. Tani, hala ja të regon këtë historie. Myslimit edhe shyqin jo, si ishte në të kopë, ja të regon Myslimit. Që i thot? Një do dhe vlaj, thot, kam me te qafe i Osmani i ujdes. Dhe këtu, nga trojët mua beti. A dhe thot, tani u bo mua beti, thot Myslimit, u bo mua beti, kush me i qafe kë? Pritjer,
Unë apo e? A e pas ka ushtrin, po unë kam njerëzit dhe vërë. Si u boga kjo? Atëre fillon një zunin prita një një tjetëri këta. Dhe ky, gëzuar, Myslymi që bodani, si që të rego vetë, në dojë që shkruane, Myslymi kishte një, më shpit vetë mbande njonin nga veriu, Ismaili. Me... Kush është? Ismaili ishte, si që të rego Myslymi tani, ishte i buri gjatë, trup lidhur, mustaqe për drejë, ishte Alamet Kingu kështë. E dhe dhe Ismailit, vlaj dhe dhe mund të kom morë në shpijet dhe unë kam këtë hapë. Tani si do e më këti mopedin eve, se ky njeriu, ky Osman Bala, ky është i poshtër vla. Ky ka vrak, ky ka bëhe tjere tjere. Ishtë njeri nuk e do poplë. Kështë thot babë Myslymi në ato të vete. Ne vla duhet e gjim qafe, po orë dhe i partizon për jere. Do vemi bashkë do e gjim qafe. A, të lumë që i thot, e, këto duaj dhe gëzuar, gëzuar, e mbyllën mua bërë. E njësër. Tani këta e dinin që Osmani i dilën të sapy e këte Tiranë, se vriste lepuj. E rujtën një tre muaj. Mos vinde, a i kopili zvinde. A e dinde, a se dinde, pa i zvinde. Ja. Fillun shirat e vjeshtës, shi i modë, a i zvinde prapë. Tani mos arroj që Tirana atë periud nuk e qënë Tirana që rësot. Do në pylli vinde deri të lumi Lanës. Në ishte zonë këshu. E një ditë bukur, Myslymi e merë me vete dhe shëtita ndenjë nga Sarajet. E dhëtë, hajde e cimi cikëtejtë, më mëse gjenë. Këshu. Se s'poj dilte një shoni, ku të qëllodë. Hec e hec, bide ishi i modhë të. Dhe aty tani ishin rojet, sepse ishte edhe pallati i Zogut e gjithë kyre. Dhe ky ishte, ta thash, dhe ishte personi që rrute Zogun. Shkojnë aty, ky në përbalte në përkëshu, Myslymi para, ky mrapa, si që tërgo Myslymi vetë, ky nga mrapa të përdit. O, vla, ku po shkojnë me e burë, qa është kjo e bre, që e ndo të bojë, thot ky. E, Myslymi, ajë se sjarojnë pak më te. Dalim pak më tutje, andeja. Po t'jori, jemi të rezinë, qa fletë, vla, jemi mes rojeve bërtet. Po binde shi i modhër buri, thot kjo, binde shi i modhë bre. E aty e kap kjo, thot, i githa se zbëti për këtë. Edhe Ela Ismaili. Ismaili nuk bode për këtë që dode. 4 muje me ndonin planin e dhjo për një pun shiu. Aty do nuk bode Ismaili. Ismaili rezike dhe nga veriu kishtë ardhë për klimët mirë këte nga jugu. No, po të shërën zika kjo. A, atër, qa bo? Menoj, Myslymi. Dhe e kështë nda mene e di bote prit? Jo, po do i bote prit, për se ishte, do në Pela ishte jetë avdekje, vla, ishte çështje pushtetje. Tu ka luft, sepse është lufta e dy njerëzve që janë fort. Do në, asnjoni se u lutën për tjetrin, puna është kush e qafe tjetrin, vla. Kjo është historia. Dhe në atëre, Pela ishte makina e fundit e blokut sot. Dhe kjo, Pela Austriake ishte shumë e mirë. Ishte bo e bukur e Pela. Ta thash që para, ishte... Nese. Edhe, atëherë filloj me nodhe, Myslymi, për këtë mua betë. Gëzuar. Hajde, gëzuar. Me këta bëj këtë punë, se vetëm zbohet e si erë kjo histori. Aqë më tepër që ky Osmani, Bala, ishte komandant garde, vla, ishte rrute rojet, do në ishte kryetari i rojeve të Zogut, ishte komandant i rojeve të Zogut. Në ishte njëri me pushtet, me gjitha gjonët. Në nuk ishte kolaj me vra. E filloj me nota. Këtë gjej, atëre gjeti njoni nga ndroqi. Katunare i vlaje, kishte një 5 metrë kështu bakti aty për dalë. Kishte vra njonin, sepse i kishte rënë me shpun nonës vetë. A i? Dhe ky nuk ja kishte bot gjatë, kishte vradhë, kishte bërë një 2 vjet burg për atë mod. Dhe ky e pa, ky që ka me zemër, ky boga. Edhe i thot një kushërir vet, ore ma gjej filonin, i thot ndroq. Ma gjej lom legën, i thot, ma gjej ndroq, i thot edhe ma sillni çik këtu. Tani ka një gjë interesante kur trego babë Myslymi, Ismaili, ky i veriu që kishte ardhur, si ishte për gjakmarrje, ishte bujri gjatë, mustaqe për dredhur, me sytë bukra. Nërsa Lom Lega, ishte me i shkurdër i shkreti, po ishte trupin gjesh, po edhe me sytë bukra, ishte Alamet Kingu dhe e thret.
e tregon të një, si pas babin s'lymit, te kujtimet e babin s'lymit, i tregon, a e didi i thot se që ka bo ky Osman Bale. A e di se që ka bo Osman Bale. Osman Bale i thot ka po gjitha të krime. Osman Bale ka vëra Afni Rustemin. Osman Bale ka vëra Bajram Curin. Osman Bale ka vëra... E përmeni një 7 emër, asë njoni s'njifte, Lomi shkret. Lomi ishte, Lomi o burë, ishte ndroqë, ishte me punë të vetët, gjithi dhe Lomi, se që bëjmë politikën e modhe, po kjo e tregote, dhe kjo e amush i menin, dhe i tha që Osman Balun duhet të vrasim. Dhe i tha, po dhe të vrasim, ma e thuti, dhe vrasim ne, tha, nuk ka diskutime i mbëmbe. Dhe Lomi i shkurtër, doli më efikas se Ismaili i gjatë, me thonë drejtën. Pse doli më efikas? Këta dhe një e panë që me pyllin s'kishin punë, të nëse të pyllin s'vida i më, ruaj e Osmani. Atër e thanë, neve do e shohim se ku vje vërdal në për Tiranë. Tani ku me ardhë vërdal në për Tiranë asaj kohë, 20 metra ishte gjithsej Tiranë asaj kohë, do nga do të vërtitesh e me i pelë vje prapë. E, këta i zumë pritë të ure të bakë. Tani, babin s'lymi, ishte i vesh me kostum, ngjyrë kafe, alla frëngë, atje, e po priste. Lomi, Lom Leka, ishte i vesh si Tiranës. Vete aty e po priste. E tani vje, Osmani. Osmani ishte tani komandant në burë, një i ngrinë dhe kapele në gjithë Tirana, a i pelgu që ishte Tirana se periude. E kishte njonin që i mate i thes me mjellë për para, që po e qote për shpi, e cëte vetë mes, e kishte një që e rrute nga mraba. A e nga mraba që e rrute, kishte dy pushkë, e kishte dhe i tavë me mishë që e mate në dorë. A e esën të ure të bakve, qup, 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 për shkonin. Për atë, se kjo është historie që vjeve më shumë veqesh nga këta. Kjo është pjesa më e bukur me thonë drejtë, me gjithë se është këshu. Të shi, kjo ishtë kreti që kishtë e mjeli, e që po e madhe e thesin këra, e po i këtë parë, e pa që më shtymi, bashkë me Lomin, po bonin e i gjotë keqë atë. E, s'kishtë e si dhe bote, ishtë kreti i fërshëllën dhe këtu, i thoshtë, fqiu, me i tregu që ore, keni i rëzik tu. Ata, pase rrujtën farë, gënë se kishin menje. Ky ishte po se ishte i modhi i Tiranës, domethënë Osmani, ky tjetri nga mbrapa me atë të tavën e mishit dhe me pushkët gjithashtu. Edhe drejt. Si shtrëgon i shtymi tani afrohet. Ka për krau të edhe i vë pushkën. Atë patllaken, si kjo i thot, patllaken. I vë patllaken. E ja shkret. Plak. Si u ndes patllake aty. Si u ndjesë patlagja mislimit, e me t'i keqë mislimit. Këtë trarë e nëzirë patlagja Osmani edhe ja drejtonë mislimit dhe ishte gati t'u e vra. Kur lymi që ishte në vraun tjetër dhe ishte afrë, aty i qëllonë. Wow, i shkrepi aty, i shkrepi ja boni kyqin copë, dhe i ra patlagja. I ra patlagja, lymi ja shkrepi dhe 2-3 herë tjera e plasin për tokë. Osmani, ky ndroj fishekët nga kreu vetë, edhe i qëllojnë 4-5 plumat e fundit, si stokë, me shtrujnë peza, ja shkrepën ati dhe kjo i shkreti për tokë, si qishte bërtiste me të modhe, dhe shpirt në sytë këtyre. Roje i shkreti ishte nga mraba, me pushkët, si qishte, me ato tavën e mishit që nuk e lëshodhe do t'i shkreti, ja mathi vrapit dhe u shduk. Edhe për atë tavë që e hongri veta, nuk e di me ka hongri, boni dhe një atë dy vjetë burë nga mrapa. E vranë Osmanin dhe ata si që ishin nga ura të bagve, ja kërcitën sipër, prapë të rego babë dynë slymi për këto të kujtimet e vete, ja kërcitën sipër, edhe shkun ku është senaturiumi sot. E që aty, dalun, dhe në pa një erë që s'kishin njëri vërdalë, thanë, Lomo, zuar e krymë. Edhe nisen për në fshatë, në bashkë të dy, atje. E para njerë që naturisht policia filloi dhe kërkonde, si të shkërkonde sot.
Dhe këta ikën. Ikën lymi me lomin. Se kështu ishim, no? Babmes lymi me lom lekën. Ndahen me sigurie. Dhe këtë e tregon, pse e tregon këtë që ndahen, sepse që ndodhim me këta? Policia kërkonte, edhe se gjetën një fshatar të shkret të Pezës, e gjetën aty që ishte të urë tabakve dhe morën. Dhe si pas dëshmive ka qenë një komandant që ishte me origjin nga Kosovë. Dhe i e fut në rajon të policisë dhe e shtronë druat. Gjithë ditën. Dhe më gjesi dirin darga, ref, mirë e mirë, e i thoshtë dhe më trego ku është më shtlyn Peza. Në kjo shkreti nuk i tregote, në zdite i shkreti që ati tregote, orë nuk e di o vla ku është më shtlyn, a i va bjerit, orë nuk e di o burba, a i va bjerit, nuk e merte njëri me mendë, më që ati thoshtë kjo, ja theu brigjën dhe i prapë si thoshtë dhe të kjo, ishte bestik se zdite nuk është ajo shprej e famshë, vë kokës madë më ndemëra, edhe kjo zdinde ku ishte më shtlyn, edhe e rifte kjo. Tashi, ky tipi, pasi e rrau mirë e mirë, nuk e nxjerr, tha, ky s'bën, nuk ka, nuk kota mbajmë këtu, harxojmë paratë e shtetit, e nxori në rrugë. E niset katnari shkret, shkon pesë vogël. Shkon pesë vogël e bie në shtëpi të një miku të vet, atje. Bie në shtëpi të atij miku të vet, atje brenda futet e shikon Myslim Pezën me komandantin me këtë nga Kosova, komandantin e policisë, duke hëngër e duke pi mraki bashkë edhe me meze e kështu etj etj. Nuk më edhe i thot, por ti thot, po ti më shemë ndru gjithë ditën me mor vesh ku është Myslim Peza dhe tani po më thumu, ti tani e këtu. Ju e këthe thot, le vla se politika kështu e ka. Kjo ishte historie e Myslimit, ndërsa lomi i shkret, ky fshatari varfër i ndroqit, ky shkoj pas sa kohë është e thritën në një shtëpi aty tek katnarët e vetëm, në? Mendohet që e kanë elmu dhe i që e kanë elmu e kanë nxjerrë për jashtë dhe e vranë xhandarët. Kjo ishte akmarrja më e madhe që u bë për Osman Balën. Myslimi i unë Jugoslavi, na u këthyje pastaj në 39-ën, dhe natyrisht pastaj ka pas një histori shumë don ta themi heroike, mund ta themi këtë, don sepse duhet të kuptojmë një gjë që çeta e Pezës që ai krijoi është çeta e parë antifashiste që është krijuar në Europë. Don nuk bëhet fjalë vetëm më për Shqipërinë, por i pari njeriu që ka nisur luftën kundër fashizmit, rezistencën në Europë, ka qenë Myslim Peza. Në me çetën e Pezës. Atëherë këtë mund ta ashu, po mund ta them. Sa kena pinë sot? Nuk sa kena pinë sot. Ja, unë kaq kam pi, sa kam gotë, kaq kam pi. Nuk e di ti sa ke pi. Kjo, gjëja këtu, kam maru. Kam maru, kjo. Ishe plot kur fillu. Kjo të rëgonë që ne jemi rezistër, bëda. Dim që farë themi. Gëzuar.